Falëruar shikues, ju përshëndes, kjo është parashikimi i motit për sot dhe nesër sipas Meteoalp. Shqipëria vjon në mbizotrimin e motit të nxehtë edhe gjatë ditës së enjte, ku temperaturat e larta pritet në zonat veri perëndimore të vendit. Për sa i përket motit, kthjellime do të jenë prezente deri në mesditë, kur pritet grumbullimi vranësirave përgjatë shtrirjes lindore, duke rrezikuar kështu rrebeshje shiu. Po ashtu, parashikohet që orët e vona të mbrëmjes të përmirësojnë dukshëm kushtat atmosferike në të gjithë vendin. Temperaturat e ajrit do të mbeten konstante në mëngjes, por rriten në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 20 gradë Celsius vlera më ulët deri në 40 gradë Celsius vlera më e lartë, e cila pritet në qarqet Shkodër dhe Elbasan. Erë do të frymë mesatare në tokë dhe deri e fortë në det me shpejtësi mbi 50 km për orë nga drejtimi jugor, duke krijuar kështu në brigje detare një dallgëzim 4 ball. Le të njihemi tani me motin për nesër në vendin tonë. Sipas Meteoalp, territori shqiptar gjatë paradites do të mbizotërohet nga moti i kthjellët dhe i nxehtë në Bregdet dhe zonat e ulta, ndërsa me kthjellime dhe vranësira të shpeshta do të paraqiten zonat malore përgjatë shtrirjes lindore. Gjithashtu, parashikohet që pjesa e dytë e ditës të vijojë me alternime kthjellimesh dhe vranësirash të shpeshta në të gjithë territorin e vendit, por nuk pritet rreshje shiu. Temperaturat e ajrit do të rriten sërish në mëngjes, por mbeten konstante në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 19 gradë Celsius vlera më ulët deri në 40 gradë Celsius vlera më e lartë në rang territori. Era do të frymë mesatare dhe her pas here fort, duke arritur shpejtësinë maksimale mbi 60 km për orë nga drejtimi jugor, duke krijuar kështu në brigje detare një dallgëzim 6 ball. Tani do të njihemi me motin për nesër në rajon dhe Europë. Sipas Meteoalp, do të vijojnë shirat me intensitet të lartë në Europën veriore si pasojë zhvillimit të një qendre të fuqishme ciklonare prej disa ditësh. Po ashtu, moti i paqëndrueshëm do të dominojë në Europën qendrore, duke sjellë rreshtje të dendura shiu dhe suhi breshëri, ndërsa e gjithë pjesa tjetër e kontinentit evropian do të paraqitet në ndikimin e motit të kthjellët dhe temperaturave të larta, ku vlera më e lartë pritet në brigjet jugore të mesvellit. Të nderuar shikues, ky është edhe parashikimi i motit për sot. Vazhdo të shihemi sërish nesër.